Nëse LSI nuk do të rimartohet djathtas, ne do të vazhdim të qëndrojmë bashkë majtas. Kjo deklaratë e kryeministit Rama është marrë si batut nga ana LSI-st, ndaj sekretari i përgjithshëm i kësaj force Luan Rama i ka kërkuar kreut qeverisë të fokusohet tek puna dhe jo batutat. Nuk jam këtu dhe nuk preferoj të merrem as me batuta dhe as me mistrecëllëqe batutash. Është e rëndësishme që në mënyrë të veçantë majoranca, por në mënyrë më specifike qeveria të jetë përqendruar dhe fokusuar maksimalisht te përmbushja e detyrimeve dhe reformave të mëdha. Ndërsa për Taulan Balla nuk ka më dyshje që LSI do të renditet KRAPS-s në 2017-ën. Alianca për Shqipërinë Evropiane me gjithë reformat që ka ndërmarrë në këto tre vite e pak është e bindur që edhe në qershor të 2017-s do të marrë besimin e shqiptarëve për të qeverisur. Bashkë me LSI-n, zotë Balla? Sigurisht, bashkë. Pa LSI-n nuk do të procedohet as me amendamentet e reformës zgjedhore. Bashkëkryetari i Komisionit Posaçëm Taulan Balla ka gati draftin me ndërhyrjet në ligjin e zgjedhjeve, i cili do t'i përcillet komisionit vetëm pas okejit të LSI-s dhe PD-s. Ndërsa PD-s i kërkon të caktojë dy qarqe ku të eksperimentohet me numrimin dhe identifikimin elektronik të zgjedhësve para se të kalojë buxheti. Publikisht e ftoi të zgjedh cilin qark dëshiron që të ketë një projekt pilot për identifikim biometrik dhe cilin qark dëshiron që të kemi një numrim proces numrimi elektronik. Ti zgjedhi dhe meqense jemi në kuadër të diskutimit të buxhetit të shtetit, të shtohet fondi për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në mënyrë që gjithë pajisjet e domosdoshme për të organizuar të proces të jenë gati. PS kërkon depolitizimin e komisioneve të qendrave të votimit dhe caktimin e noterëve në vend të militantëve të partisë, ndërsa nuk mungojnë vërejtjet për OSBE-n, e cila ende nuk i ka ofruar asistencë Komisionit të Reformës Zgjedhore.